Debati i sotëm në komision u përqendruar në grupin prej 11 studenteve të cilët kanë kryer Akademinë e Sigurisë në Turqi. Me qërast, antarët e Komisionit për punë të brendshme dhe siguri kërkuan nga Ministri Punëve të Brendshme Ekrem Mustafa, që të njëjti të punësohen në Ministrin që ai drejton. Qëhet e njeri 5 vjetë jashtë shkollim, ose disa njerë së 10 kanë qenë prej tyne, edhe mësë me pasë ma përgjësi, shpoku edhe morale, jo vetëm juridike. Këna orë për fundim si Komision një rekomandu juve Zotë Ministri, edhe ekipit juj, edhe zyres juj ligjore, me gjithë formën edhe mundësien, ani pse me vonis 6 vjeqare, ani pse pas kësaj kohë, me gjithë formën që këta tri më punësu në kodër të instrumenteve të ministrisë të mbranshme. Pse shteti i dërgoj ata, kaluan 5 vite atje dhe nuk i integroj. Dhe të këfunit, ai shkollimi i pa dedikuar institucioneve të sigurisë në Kosovë. I ka dedikuar policisë Kosovës në atë rast. Ministri i punëve të brendshme Ekrem Mustafa tha se legjislacioni në fuqi nuk lejon punësimin e tyre direkt në policinë e Kosovës, por tha se po angazhohet që studentët të punësohen në agjencitë e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Parorci aty ju ka ofruar edhe një mundësi, por ata e kanë refuzuar në për agjencionet para prapë të ministrisë që kemi agencionet e emergjensa, agencionet e inspekcionet, inspektorat e policuar, e këtu ata e kanë refuzuar një herë një gjëtë të tilë, po kanë dashtë që të inkuadronë direkt në uniform. Legislacioni në fuqi nuk i jep ka leju aty në që ata të jetë veç të punësuar në atë mënyrë. Reagoj deputeti Recep Selimi duke e pyetur se në bazë të cilit legislacion janë dërguar në Akademinë e Sigurisë në Turqi. Kush ka qenë baza ligjore që këta në mbështet për t'i dërguar këta atje. Këtu në mërveshë shumë besinisht që ata nuk kanë pas garancionën që të funksionën në policinë e Kosovë, por edhe në agencionën për kosët e misisë për në përështë. Antari tjetër i komisionit Ismet Beqiri tha se duhet të shteren të gjitha mundësit për punësimin e studentëve që kanë kryer Akademinë në Turqi. Sinqerisht, në mendoj edhe, jam i bindën një që ka apsirë institucionet tona, është e pa kuptushme, është e pa pranushme, me thonë, vesh të ilonë do, s'po thonë të ju, në parim, të ilonë do punësime familjare, do slakli, do era një, do partijake, një që ka dhanë për ta, po ka, për shumë tjerë. Komisioni ka miratuar edhe ndryshimin e projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për letërnjoftim.